العام عام ترجل الفرسان من شيخنا الباسي للألبان. فترى الجزيرة والشآم مواجع ومدامع تربو على الطوفان. فترى الجزيرة والشآم مواجع ومدامع تربو على الطوفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروا أرتبانيشن مكات مجلس الله ذو جلال فالندريم أتاء مادريم بتنديم ذفال كركيم صلوات ذا سلامة بيغاميري صلى الله عليه وسلم يدرقين. Sot me lejen dhe ndihmën e Allahut dhul gjelal do të vazhdojmë atje ku kemi mbetur nga sqarimi mbi pjesë nga jeta dhe biografia e hoxhës së madh muhadithit të shekullit Sheikh Muhammed Nasiruddin Al-Albani rahimullahu ta'ala. Nëse i kujtohet xhamatit do të pjesën e fundit që kemi fol ka qenë do thot firaseja ose fiziognomia e Sheikh Albani rahimullahu ta'ala, ajo që e them se ulemat e kanë pas dhe më thonë në shikim të parë kanë mujtë me i vlerësu gjërat edhe me i vlerësu karakteret ose personalitetet e njerëzve, që të vazhdim dhe më thonë të flasim për dhe dhëtë gatishmërin e ulemave në këtë rast Sheikh Albani rahimullahu ta'ala për t'ja dhënë se cilit meritën e vetë dhe pozitën që e meriton në shoqëri, dhe kjo normalisht është edukat islame. Ne si musliman duhet të jemi të drejtë me të gjithë, me miqt edhe me armiqt. Do thotë kur neve na mëson Kurani që të jemi të drejtë me armiqt, atëherë mos flasim për neve mes veti. Dhe kështu që ti nëse Allahu të ka dhënë gratë, i e bë dietar i madh, apo të ka dhënë pasuri dhe i bë i pasur i madh, apo të ka dhënë pushtet dhe i bë domethënë me pushtet të madh, kjo asesi nuk domethënë se mi në shmutjert. Bile bile një fjal e urt arabe la jarifu kadr ehli bil ehl kadr, vetëm aj që ka pozit u adin pozita tjerve, vetëm aj që ka dituri i adin diturin tjetrit, aj që ka pasuni i adin vlerën tjetrit, aj që ka pushtet i adin vlerën dhe atin që s'ka pushtet. Ane kur ta kish një sen du t'ja dish vlerën duke e respektu atë që se ka atë që ti e kje. Dhe normalisht për nga meri sallallahu aleyhi wasallam kështu i ka mësuar muslimant, thot Aisha radiallahu anha umir emrëna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nunzila an-nasa manazilahum, na ka urnuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që secili njeri ta vlerësojmë aq sa e meriton. Edhe kjo është në dy anshme, për shembull as me nënçmu atë që ka vlerë, po as me ngrit për te pozitës së vet atë që s'ka vlerë. Çka ndodh sot te na njerëzit? Vjen një, për shembull, një njeri që nuk ka ndonjë vlerë akademike, ndonjë vlerë domethënë të rëndësishme qenësore për zhvillimin e jetës së popullit ton. Mirë po, shembull, din këndon. Edhe më njëherë bëhet figurë e madhe, pse ai din të këndon, ose një këngëtare për shembull, që ndoshta edhe s'din shumë me këndu, ama pse zhvishet lakuriç bëhet më njëherë yll. Edhe të rit, edhe të rejat vazhdojnë domethënë të çmendur, do thotë pas ti apo pas saj. Çka është vlera? A është teksti shumë i fort? A është zëri shumë i mirë? A është komponimi i zërit dhe muzikës shumë i madh? Jo, as kjo, as ajo, as ajo. Po e vetmja është për shembull aftësia ose guximi për të zhvesh, për të lakurisur domethënë maksimalisht edhe bëhet yll. Tjetri, do thotë me titull ndoshta edhe akademik, por a ka vlera akademike shkencore në atë që e thot? Nuk ka, po vetëm se guximi i ti për të thonë fjalë, do thot palidhje, për të folë fjalë që nuk përkojnë me kulturën dhe traditën tonë, mundohet dikush me bo atë yll. Edhe kështu do thot ingrisim ata që se meritojnë dhe
nuk u japin për shembull meritën atyre që meritojnë. Dhe këtë në Tetov konkretisht e kemi përmendur para disa muajve për shembull koqshi i lagjës tonë hoxha i nderuar Mahmud Efendiu. Shembull Tetova do të më shpall qytet nderi. Hoxhën plak i cili domethën 50 vjet shërben Kur'anin dhe nxjerr hafëzllar. Do të pra vërtetisht me derin 200 hafëzllar të nxjerr. Mirë po kush prej mahallës e njeh mos flasin për qytetin apo? Pse se nuk i jepet vlera dhe merita që i takon për kontributin e madh që e për të mirën në këtij vendit. Nuk është lehtë, nuk është pak që ai të nxjerr 200 hafëzllar apo t'i mëson një shqiptarit 600 faqe përmes gjuhën arabe që mas shumë ti që mësojnë shqiptar gjuhë huaj përmes është anatomia që i mësojnë 3000 terme latinisht, mirë po ato nuk janë sa 600 faqe Kur'an, ndoshta janë sa 100 faqe Kur'an. Dhe do të kjo është një punë gjeniale, një punë shumë e madhe që e bën, por normalisht njerëzit nuk dinë me vlerësu as me nderu. Ndoshta edhe xhamatlitë e xhamiave nuk dinë me nderu dhe me vlerësu sa duhet e mos flasin për tjerët. Sidoqoftë, ulemat e drejt, ulemat që janë sinqert në kuptimin e fesë, Kur'anit dhe Sunetit, ata mundohen të respektojnë të gjithë ashtu sikurse e meritojnë dhe normalisht janë të matur. Kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me jo muslimanët, për shembull, kur i çon letër Heraklit, e thret në fe, që i thot, për shembull, në letër shku thot nga Muhamedi, i biri Abdullahit, dhe pejgamberi i Allahut ja dërgon letrën Heraklit të parit apo të madhit të Romakëve. Domthonë tregon se ti je mbret, je qafir, po je mbret edhe normalisht duhet me usill me ti sikurse mbret. Dhe kështu edhe Sheikh Albani rahimullahu taala kur ka folur për ulemat tjerë në librat e veta, vazhdimisht i ka dhënë epitetet e merituara atyre sipas vlerave dhe pozicionit që kanë pas. Për shembull, kur flet për Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimullahu taala, i cili ka komentuar Sahihun Imam Bukhariut, për shembull e jep epitetin Emirul Mu'minin fi al-Hadith, do të kryetari i muslimanëve në hadith. Kjo është një epiteti më i lartë ose kualifikimi më i lartë që i jepet një dietar të hadithit. Emirul Mu'minin fi al-Hadith, khalifja i muslimanëve në hadith. Kështu vjen kuptimi nëse përkthejmë në përkthim të lirë për ta kuptuar. Andaj Sheikh Albani rahimullahu taala, Imam Ibn Hajar al-Asqalani e emërton apo thot për të përshëm lem telidin nisa mithlahu, s'ka lind nana la djalë si ai. Do të thash i zgjut edhe i dallum në kuptimin e hadithit dhe sqarimin e hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për shembull për një hoxh tjetër Xhamaluddin al-Qasimiu thot, domthonë shembull për këtë e kemi hoxhën e nderuar dhe me vlerë Alamen, dhe recenzuesin e mirë njohur zotëriun Xhamaluddin al-Qasimiu në librin e tij të vlefshëm Islahul Masajid min al-Bid'a wal Awaid, përmirësimi i xhamive nga bidatet dhe zakonet që janë shtuar në të. Apo thot profesori jon i nderuar Mustafa Zarqa, apo thot i nderuar i Sheikh Abdulaziz ibn Baz, kryetar i përgjithshëm i Këshillit Shkencor dhe për fetva dhe thirrje dhe udhëzim, i dhashë Allahu sukses në atë që e don dhe është i kënaqur me të. Komunikim domethënë të letrave, shkëmbimin e letrave me të. Apo thot për shembull, kjo është vepër e Alames, që është do thot epitet ose kategorizim më i madh se dietar, më thon, i dietarit superlativ, shumë dietarit të madh, muhakikut, recenzuesit të njohur Sheikh Abdulrahman ibn Yahya ibn Ali al-Yamani al-Muallimi, për shembull rahimullahu taala. Apo thot, do thot dietari i madh Zerkliu, i cili është njeriu që mas mirë ti din biografin e dietarëve bashkëkohor në kohën tonë. Pastaj tregohet një rast duke përpunuar një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot në fusnot dhe tha përpunuesi i librit Al-Ihsan fi tertibi Sahih Ibn Hibban. Ky libër është i botuar në membyqyrjen e hoxhës së madh Shuaib Arnautit rahimullahu taala. Hafidhahullahu taala, Allahu i dha shëndet edhe ymër, po Sheikh Shuaib e ka punuar këtë libër me disa bashkëpunëtorë të tij më të ri. Edhe kur thot ki dhe recenzuesi i librit, këti librit, thot ka thonë kështu për kjo nuk është e sakt, i thejnë nëzansit i ti, pse nuk e përmende që Shuaibi në replikën tane,
thot jam i bindur se që Shuajbi nuk bën kësi gabimi andese për mene atë, por sigurisht që këtë gabim e kanë bën nxënësit e tij ose ata që kanë ndihmuar në përpunimin e librit. Domthonë është mundu me qenë preciz edhe në vlerësimin domthonë e hoxhallarëve që kanë pas mocanik, se që Shuajbi hafidhahullahu ta'ala, Allahu i dha shëndet, ka qenë në mocanik, është në mocanik me Sheikh Albanin me mosh. Plus domthonë baba i Sheikh Shuajbit edhe baba i Sheikh Albanit kanë qenë shok me zveti. Domthonë baba i Sheikh Shuajbit ka qenë tregtar, baba i Sheikh Albanit ka qenë hoç. Edhe ai ka qenë xhamat i pandar i hoxhës, domthonë molla Nuhijut Nexhatit, domthonë babës së Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala. Edhe për këtë shkak janë rritë bashkë dhe normalisht kur është mocanik mundet me pas kanë ndërë ndoshta edhe zili ose padrejtësi në gjykimin apo vdesimin e ti. Por shikoni sa ka qenë i kujdeshëm, ka thonë nuk thash që e Shuajbi se jam i bindur se kësi gabimi nuk bën ai për shkak diturisë të ti të madhe dhe kujdesit të ti të madhe që ka. Gjithashtu të regon për Muhammed Emin Eshin Kitijun, i cili është i njohur për tefsirin e ti Adhuaul Bejan, është taku me te në Medine dhe thot kuntu idha raeituhu ka enni raeitu Sheikh al-Islam ibn Taymija, kur e takova dhe ndeta me te mu duk se jam duke ndet me Sheikh al-Islam ibn Taymija rahimullahu ta'ala, njeri që si kurse me pas diturin para vetës dhe mirke për cilës, se cilës dituri atë që donte, dhe më thonë hinke tefsir si kurse me qenë diturin e ti e veçan tefsiri, hinte në fik si kurse me qenë specialiteti ti fiku, hinte në hadith si kurse me qenë specialiteti ti hadithi, anë si kurse me pas diturin për para dhe cilën don e hap edhe fol edhe qel muhabetin në lidhe me atë tem. Për kjo është disa prej mostrave, shembujve se si Sheikh Albani rahimullahu ta'ala është mundu me qenë i drejt dhe me jadhon meritin e duhur se cilit prej ulemave në kohën e ti që ka pas është taku me to, apo ka lezu, apo ka shkujt për ta. Gjithashtu prej veqorive të Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala ka qenë ikja nga publiciteti. Do mund se na kemi vazhdimisht në kohën bashkore hoxhallar, ulema që mundohen t'japin kontribut në zgjimin islam, të amësojnë njerëzve fenë, të amësojnë Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk kanë dëshirë që të fitojnë publicitet me punën që e bëjnë. I ikin publicitetit. Dhe kjo ka qenë traditë e selefit. Nuk kanë dashur që të bëhen shumë të famshëm edhe të njohur në kohën edhe vendin ku ata kanë jetuar. E njëta ka qenë edhe me Sheikh Albanin rahimullahu ta'ala, i cili vazhdimisht është mundu me ikë publicitetit. Dhe sikur se thamë, kjo është traditë e selefit që janë mundu vazhdimisht mos t'jenë tërpranishëm, më thonë, apo të favorizojnë vetë vetën në mënyrë mediatike që të përmendet emri tyre. Mos, kjo s'ka qenë qëllimi tyre. Edhe pse Allahu Dhuljelal ati që ka dhonë bereqet, e ka bo pastaj të njohur edhe e ka bo të famshëm. Thot Omeri, radiallahu anhu, kur i pa dhe më thonë të njerëzit duke ecë mas një hoxhe, i tha, mos veproni kështu, fe innaha fitnetun lil metbu'i, wa madhalletun lit tabi, se kjo, kur ta shefsh një njerëz duke ecë, e tjetë ecën mas, dhe kjo, i bën fitne ati që e ndjekni, pse i rritet menja, dhe është në nëshmim për ndjekësin, dhe më thonë se e mbetet mas, nuk ka drejt me ecë me te afer, ose, para ti. Dhe kjo domthon ka qenë e zakonshme dhe hala përdoret tek tarikatet e dervishave, sufive. Ata nuk kanë guxim mi dal domthon shehit përpara, vetëm i ecin mbrapa. Edhe normalisht pastaj aty i rritet menja, a këto e nënçmojnë vetveten e tyre. Gjithashtu Hammadi rahimullahu ta'ala thot isha duke ecë me Ejub es-Sikhtianiun, thot dhe ai duke ecë më njëri mirë këto rrugica të çuditshme. Thot edhe i thosha pse thot është duke ik prej njerëzve, se njerëzit kur e shihin thoshin kjo është Ejub Sikhtianiu, ç'kem ta vesim në mesele. E thot ai i përdor ke rrugicat ansore me ik mos mu taku me njerëzit. Gjithashtu thot Imam Ahmedi rahimullahu taala, thot mundosha të ik i rrugicave të Mekës kur shkoj çan haxh. Mundosha me ec rrugicave të Mekës, pse se s'dosha me mpa njerëzit pasi që isha bo i njohur. Dhe kishte fitu publicitet Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala, sidomos pas sabri ti kërshim e munit dhe zulumi që e bëni, që kina përmendëm më thonë në derset e kaluar kërë në folë për Imam Ahmedin, dhe u bo i njohur për sabrin e ti dhe që ndresën stoike. E tash u mundoj kemi shvizur u gjisa mës takohet me njerës sepse
Dhe thot u sprovu me publicitet dhe me fam. Andaj Bishr ibn al-Harith rahimullahu ta'ala thot mattaqallaha men ahabba shuhra, nuk ka frik Allahut njeriu i cili e don publicitetin. Në lidhje me këtë tregohet në vitin 1405 sipas Hijretit njëri prej shokëve edhe dashamirëve të Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala në Mekë i thot hoxhës, thot hajde të organizojmë një vizitë Indis. Edhe në Indi ka dashamir shumë të hadithit. Bila Allah, sot e kësa dite ka universitet hadithit. Edhe njerëzit mundohen me ringjall dhe thot studimin e shkencës hadithit. E pasi që Sheikh Albani është i njohur për hadith, i thot ki miku i vetë thot të organizojmë një vizit Indis, që ndrysh domon disa dit e takosh me gjematin atje e të ujapish diturin tane që kimbi hadithin. Thot dhe do tjenë të pranishëm atje në tubim mbi 3 milion njerës. Thot Sheikh Albani jo, thot kërkaj fale nuk muj me ardhë me vizitu në më atë vetë. Dhe talebe që kanë qenë me Sheikh Albanin, rahimullahu ta'ala, qëritë pësi i refuzoj se ata kanë ditë që ki nuk ka pas të angazhim. Edhe ku këthejë në Jordani, e pysin dhe të hoqë pëse refuzove këtë ofertë. Me shku në Indi, mi dhonë dërës 3 milion gjematit, kjo është dhunti, begati e madhe. Thot Sheikh Albanin, rahimullahu ta'ala, i tregon, thot inni, kështë që farë fjallë, thot inni akhsha ala nefsi il fitna. Thot kam frikë se më hinë fitne e vetë vetës teme nëse shkoj në më mojtë dërës para 3 milion njerëzve. Edhe normalisht, ti sot na u gjallarët e vegjel, një kaqore, në ledhë pak gjemon, gjami 30 menja, këtën që i ogja ma i madhë në botë. Edhe je i gachëm, edhe ulemave të botës mi i dhonë gjemab. Po ndodhë, të na këtën maqoni, në venet tona, një hoqë i vogël si onë. E merë guximin me dhonë qëndrime dhe fetfanë kundërshtim me qëndrimin dhe fetfanë e ulemave të mëdhejt botës islame, që ka gjysëm shekull i kanë shërbi fenë. E ma shumë se kjo kanë su dhe kanë shërbi fenë. E kanë shkujt me qindra faqe dhe qindra dhe më dhonë vëllime. Këtë umeti ka pranu si referencë, vjenë dikushtina i vogël, edhe i rritët menja i ka një 3-4 veta gjemot, 50 veta ndërës, edhe aj menon se si ki s'ka, edhe njës me full për këtë botën, anë e mbonë, për politikë globale, për gjo strategji, për gjihad, folë për politikë islame, për këtë punë, aj i gatshëm me dhonë fetfa. Dhe këtë angësh, këtë ishë në internet, jashovish fetfat, nuk kalon temë për të cilin s'ka folaj. A ulemot e selefit, do të ishë për atyre që ishin modest, edhe u mundoheshin mës me folë për tema që nuk janë sigurt. A limi madhë, jo që s'din, po nga friga se, po jenë për gjithjit gabuar edhe pastaj i bandam vetës edhe i bandam normalisht ati që e ka pytë. Dhe për këtë shkak dhe shkoni, shfar përgjigje, dhe kam frikë se ndoshta nëse shkoj me dhonë dërës para 3 milion njerëzve, dhe të filloj më hirë fit një në zemër edhe më rritët menja kujtoj se si une nuk ka. Dhe mund qiko ka qenë sebepi, pse ka refizu, jo se s'ka doshme me shërbi atë vend, por do më dhonë gajle për vetë vetën e vetë para se më posë gajle për diken tjetër. Gjithashtu normalisht që Albani ka pas qëndrim të prerë mësme dalë në mjetet vizuele dhe kjo do të ka qenë që rallë mund me gjithë në një fotografi të që Albani të rahimullahu të ka pas qëndrimin e prerë se zban asë më fotografu, asë me dalë në më thonë në televizor në përjashtim të rasteve kër shteti islam e menagjon mirë televizorin dhe bëhet dobija e sigurt e madhe prej ti dhe nuk është si kërsa është gjendja sot në më thonë ku ka ma shumë damsa që ka dobi. Dhe për këtë shkak dhe nuk ka edhe fotografi të Sheikh Albanit. Nëse gjinden janë 2-3 fotografi që përhapën në internet, të rasti që janë kap, ose për pasaport, apo në një fotografi që e ka marrë dikush dhe më dhonë palejnë e ti, edhe për këtë shkak edhe bëjnë gabim. Andikon e fundin të Facebook del një fotografi e një, dhe më dhonë duke i ngjit librat, thënë kjo është Sheikh Albani. Ai nuk është Sheikh Albani, është vëllau i ti. Mirë po pëse njerëzit nuk kanë shumë pamje nga pamje të ndryshme, edhe i përzin në më dhonë fotografin e vëllau ti me fotografin e Sheikh Albanit, rahimullahu ta'ala. Gjithashtu për shembujve të ikjes nga publiciteti dhe fama, është një rast që të regohet se njerit për ditve duke e Sheikh Albani me veturën e ti, e nalë një njerit dhe dhëtë, ati e Sheikh Albani, o hoqë, Sheikh Albani nalë të kam me të vedi shka, dhëtë atërë nga modestia e ti dhe friga, se mos kjo është një nëzitim i shpërblimit, ka fillu me qarë dhe më thonë nga modestia e ti dhe friga dhe më thonë që
mos të mashtrohet njeriu me atë që e njohin të tjerët. Andaj kur e pyesin talibët pse u emocionove, tha ينبغي للمرء أن يجاهد نفسه وأن لا يغتر بإشارة الناس إليه. نريد دو të vazhdimisht me bot gjihad me nefsin e tij dhe kur nuk duhet të mashtrohet pse dikush e njeh për të madh dhe aludon domethënë me gishtat dhe sytë e tij ka aj. Normalisht ka edhe shumë epitete të cilat i japin vendin e merituar Sheikh Albanit rahimahullahu dhe tregojnë se ka qenë i dalluar ndihmën e tij. Fakulteti i Shariatit në Damask, për shembull, e përzgjedh atë që të bën verifikimin e haditheve që kanë të bëjnë me shitblerjen në brenda enciklopedisë së fikut islamik në vitin 1955. Pastaj zgjidhet antar i komisionit të hadithit në kohën kur Egjipti dhe Siria bën një shtet të përbashkët për përhapjen e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Universiteti Selefik në Banaris në Indi e kërkon që tjetë hoxha i hadithit në atë universitet, por refuzon, do më thonë, për shkaqe subjektive dhe objektive në atë ko. Bëhet profesor i hadithit në Universitetin Islamik që nga fillimi i ti në vitin 1381 si pas hijretit dhe në vitin 1383. Kërkon ministri i arsimit në atë ko, Sheikh Hasan ibn Abdullah Ali Sheikhi, që të bëhet dekan i studimeve post-diplomike në Universitetin të Umul Kuras në Mekë, por ai nuk e pranon gjë të tillë. Bëhet gjithashtu antar i Këshillit më të lartë të Universitetit Islamik të Medinës nga viti 1395 dhe në vitin 1398. Gjithashtu merr pjesë domethënë në shumë simpoziume, tribuna, konference shkencore, domethënë edhe në Evropë e më të thjasin për botën islame, që është e njohur domethënë se Sheikh Albani ka qenë edhe në Spanjë, edhe në Angli dhe ka përhap sunetin në kohën e ti. Gjithashtu, do thot, deri sa kretë kjo i vlerësohet edhe merë shmimin e mbretit Fejsal për shërbimin që ja bën hadithit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Do këtë janë epitete dhe vlerësime që të regojnë pozitën, në më thonë, shkencore dhe diturin e madhe që ka pas Sheikh Albani rahimullahu ta'ala dhe i është vlerësu, në më thonë, prej institucionave zyrtare në vendit ku ka jetu, qoftë ajo në Siri, në Damas, dhe më thonë qoftë ajo në Saudi, ku kanë kërkuar me të madhe që tjetë, dhe dhëtë aji cili ka me marë përsi për hapjen e shkencës së hadithit në mesin e muslimanve në atë kohë. Dhe kapitulli tjetër për cilën dëshirem të flasin në lidhje me jetën dhe biografinë e Sheikh Albanit është njohja e tij mbi njohuritë e tij mbi gjendjen e muslimanëve. Dhe kjo është temë që fatkeqësisht shumë herë keq interpretohet për disa njerëzve në lidhje me Sheikh Albani rahimullahu ta'ala. Domthon njohja e realitetit të muslimanëve. Vin njerëz dhe thonë që Sheikh Albani rahimullahu nuk e ka njoftë mirë realitetin e muslimanëve, andaj ka pas qëndrime të gabuara mbi atë që ndodh në botën islame. Apo të tjera, domthon të cilët e bëjnë temë ditore njohin e problemeve detale të muslimanëve pa e njoftë fenë mirë. Dhe këtë çështje mes dy skajeve ka dhe mesin e vetë. Hoxhallart, ulemat, duhet fillimisht të njohin fen mirë, Kur'anin dhe sunetin, dhe pastaj të njohin mirë realitetin ku ata jetojnë dhe veprojnë. Dhe kur e njeh shëriatin mirë, edhe njeh realitetin ku a jeton mirë, atëre përgjigjet e tia janë adekuate dhe të sakta. Janë adekuate të përputhen me realitetin ku ai jeton, po janë edhe të sakta. Sepse përballë kësaj kemi na dy kategori njerëzish. Një kategori që ndoshta e njohin fenë mirë Kur'anin dhe Sunetin, por nuk e njohin realitetin mirë ku jetojnë. Edhe japin përgjigje të sakta, po jo adekuate për rastin dhe momentin ku ai jeton dhe vepron. Edhe grupin e dytë e kemi njerëzit që e njohin realitetin ku jetojnë ata mirë. E njohin problemin mirë, po nuk e njohin shariatin mirë, nuk e njohin Kur'anin dhe Sunetin dhe nuk kanë diturit e mjaftueshme nga Kur'anin dhe Sunetin. Dhe ata ndoshta japin përgjigje adekuate për problemin, po jo të sakta. Jo të sakta. Pse Kur'ani dhe Suneti nuk u ndihmon atyre me qenë përgjigje atyre e saktë. Dhe kështu që ajo që kërkohet, dhe në cilën kanë qenë zakonisht ulemat e mëdhej, është mesi.
kesh diturit mjaftueshme mbi Kur'anin dhe Sunetin dhe diturit mjaftueshme mbi realitetin, atëherë përgjigjja jote ka qenë e saktë edhe adekuate. E saktë dhe në përputhje me nevojat e xhamatit ku ti e jep përgjigjen tonë. Dhe kjo është e rrallë. Sot fatkeqësisht xhallart e ri është e rrallë. Ki një kategori të xhallarëve që njohin fenë mirë, po se njef realitetin dhe gabon kur jep përgjigje që s'përputhet me realitetin e tij. Dhe një pjesë të xhallarëve apo xhamatit që ndoshta e njohin realitetin mirë, por nuk e njohin shariatin si duhet, edhe ata gabojnë duke dhënë përgjigje jo të sakta për një problem cilën gjendet umeti islam. Thot Imam Ibn Qayyim rahimullahu taala se myftiu duhet me pas dy fiqha, fiqhu shariati wa fiqhu al-waqi. Duhet ta njeh mirë shariatin dhe duhet ta njeh mirë realitetin. Dhe atëherë kur ti e përgjigje, do të duke pas njohuri të mira mbi shariatin dhe duke pas njohuri të mira mbi realitetin, përgjigjja ti është e saktë edhe është e dobishme, përndryshe domethënë qëndrimi i tij ka më qenë i gabuar dhe jo i saktë. Dhe lidhje me këtë temë, do t'i përmendim disa forma se si Sheikh Albani rahimullahu taala e ka treguar se e ka njohur realitetin dhe ka kontribuar për ta zgjidhur atë problem dhe për ta tejkaluar atë situatë në cilën ka qenë umeti islam. E para, ai vazhdimisht do thot ka botue shkrime dhe ka publikuar libra të cilët flasin domethën për besimin e shëndosh islam dhe për teuhidin dhe monoteizmin. Pse kjo si përgjigje realiteteve të devijuara të umetit islam? Andaj kur e shef se ka nevojë, se kur e shef se ka në mesin e muslimanëve devijim në besimin islam, ka devijim në kuptimin e monoteizmit islam, teuhidit, atëherë si hosht i të bëhet detyrë dhe obligim të punosh për ta përmirësuar atë gabim dhe për ta korrigjuar atë devijim. Dhe andaj libra, si kurse është për shembull et tawassul, libri që flet mbi ndërmjetësimin me Zotin dhe krijesave, ose tahdhiru sajid min ittikhadh al-qubur al-masajid, tërheqja e vërejtjen aty që bën sejdë namazliut nga marrja nga shëndrimi i xhamive në vareza, ose domethën libri se hadithi ahad është argument në akide, kështu me radhë. Këtë tregon se ai ka njohur mirë devijimet e pranishme në umetin islam dhe është munduar nëpërmes shkrimeve të veta të jep kontributin për shërimin e këtyre devijimeve. Dhe kjo është argument se e ka njoft mirë hallin e umetit islam, se dhe se s'ka qenë i mbyllur në katër murat e bibliotekës së tij dhe i izoluar krejt nga ajo që ndodh në mesin e muslimanëve. Forma tjetër ka qenë replikat e vazhdueshme të tij, qofshin ato me fjalë apo me shkrim, karshi bidatxhive dhe bidateve të ndryshme të pranishme në umetin islam. Edhe kjo është argument i njohës të realitit, se ti nuk mundesh t'i japësh replik një problemi nëse ti nuk e njef atë. Apo ajo replika e jote, përgjigje e jote ka me qenë e mangët nëse ti flet për diçka që nuk e njef mirë. Andaj, shemo në librat e ti flet për shumë bidate të pranishme tek muslimanët në lidhje me ezanin, në lidhje me namazin, në lidhje me gjumon, në lidhje me dhikrin, në lidhje me gjenazet, do thot edhe kështu me radhë. Do mund kjo tregon se ai ka njohur mirë hallin e umetit islam. Edhe baza asaj, do thot edhe u ka dhënë përgjigje. Forma e tretë, vërejtjen që ka tërheq muslimanëve nga sektet e ndryshme të devijuara, të rrezikshme për zhvillimin e umetit islam. Që nga ajo kohë dhe na sot si musliman të shekullit 15, sipas Hijrit apo shekullit 21, sipas Isaut alayhis salam, e kuptojmë se neglizhimi jon ka qenë disa sekteve dhe grupacione të devijuara të kaluar në emën të unitetit mes muslimanëve sot, po na kthehet neve bumerang edhe atë me pasoja shumë të këqija. Rasti i Siris shembull. Do deri dje kur hoxhallart po shumë me marr guximin i hoxh me fol kundër shijave të Iranit, u çëshin kom muslimanët dhe thëshin ti po do me na përçao. Muslimanët duhet me kon bashk. Muslimanët duhet me kon një umet. Mirë, përja që ka përndohë sot? Po vinë që ata që dikush dhe rgje i qyke vlazën, edhe bëjnë masakra që si ka bo asë Miloševiqi, asë kasapi i Balkanit, si ka bo ato masakra që është duke i bo sot ky kryetari, do më thonë, i Siris momentalisht. Edhe
sipas këtë analizave, qofshin të muslimanëve apo të jo muslimanëve, derse ata luftojnë ehli sunetin në Siri në bazë fetare, në bazë sektare, jo në bazë në më thonë të politike, vetëm. Jo vetëm për me mbajtë pushtetin, por ata ushtëri e ti, militant e ti, adhurust e ti, i vrasin sunit vetëm se janë suni, pa marë parasysh a janë pjesë e rezistencës së armatosur dhe ushtëri së lirë, apo nuk janë pjesë asaj rezistencë. Dhe kjo të regon, dhe më thonë, kujdesin dhe vigjilencën që duhet me pas muslimant kërshi sekteve të devijuar nga rruga e islamit, e Kur'anit dhe sunit për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Andaj, me lidhe me këtë për shembull kemi përgjigje kadianive që ka dhënë në librat e tij për shembull në vargun e hadithëve të vërteta, përgjigje shijave, përgjigje sufive, përgjigje havarixhëve, përgjigje ibadive, kështu më radhë, më këtë këto përgjigje dhe replika që ja ka bërë këtyre sekteve tregojnë domethënë njohuri që ka pas mbi atë që ndodh në kohën ku ka qenë gjallë Sheikh Albani rahimullahu taala. Forma e tretë ose e katërt e argumentimi se Sheikh Albani shumë mirë ka njohë traditin, ka qenë, do thot, bashkëveprimi i tij dhe ndikimi nga ajo që ka ndodhur me muslimanët në botën islame në atë kohë. Ande problemi i luftës në Afganistan me bashkimin sovjetik, kur ka qenë tema ma e nxehtë, Sheikh Albani ka qenë mirë i informum, holosisht i informum bja që ka ndodhur dhe fetfat e tij kanë qenë vendimtare për mobilizimin e muslimanëve në luftë kundër komunistave dhe ateizmit dhe për të mbrojt vendin islam në atë kohë. Rasti të më thonë i Palestines, gjithashtu, dhe qëndrimi dhe këshila që ka dhonë Sheikh Albani muslimanve në Palestinë për të mbrojt identitetin e tyre fetar, dhe se kjo është çështje para se gjithash e besimit e jo e tokës dhe kombit, por është çështje besimi, akideje, feje, dhe ata luftojnë Palestinën në bazë të fesë, dhe palestinesët musliman duhet të mbrojnë vetin e tyre në bazë të fesë, jo në bazë të tokës, vatanit apo kombit. Gjithashtu, problemi i luftës në Bosën, qëndrimi i tij ka qenë i njohur dhe ka qenë motivues për pjesëmarrjen e muslimanëve dhe, domethënë, ndihmesës së muslimanëve të Bosnjës në atë vend. Gjithashtu, ka folë në shumë libra të veta për sulmet e një pasnjëshme që ja bën qafiat umetit islam, duke komentu hadithin se të da alejkum ul umem, do t'ju sulmon juve popujt, si kurse e sulmon pjatën njeriu i uritur, e i thëjnë sahabët, ja Rasulullah, pse jemi pak, thot jo, atëherë do t'jeni shumë, po do t'jeni pavler, si kurse shkuma e detit, do t'a nxjerë Allahu nga zemrë e armiqve frigën për jush, e do të shtenë në zemrën tuaj vehnin, e i thanë, qka është vehnin, ja Rasulullah, tha, dashuria për dunjo dhe urejtja e vdekjes. Duke komentu këtë hadith, ka të regu se, domthonë, qafirat vazhdimisht i sulmojnë edhe, domthonë, muslimanët dhe mundohen që t'imposhin ata dhe të sundojnë kundër tyre. Gjithashtu, ka të regu këshillat e veta se si muslimanët të shpëtojnë nga zulumi i qeveritarve në botën islame, që sot elhamdulillah Allahu i gëzojnë muslimant me ndrimet e pushteteve dhe inshallah utara ki ndrim i këtyre pushteteve qoftë ajo në Tunizi apo në Egjipt apo në Libi e përfundon inshallah edhe këtu në Siri, është një hap i madh për një stabilizim të gjendjes së botës islame dhe një prosperitet në aspektin fetar po edhe në aspektet tjera me lejen dhe ndihmën e Allahut, po edhe këtu ka dhënë një kontribut të madh si këshill se si muslimanët të qirohen nga zulumi i qeveritarve, murteda qofshin ata, apo munafika qofshin ata, apo zulumqar qofshin ata. Andaj, si rezume, do të shohim se si Sheikh Albani në disa paragrafe të nxjerur në prilivat e ti, e ka shfizur gjara asë për me dhonë këshila muslimanve. Për shembull, u drejtohet atyre që dëjnë të rinjallin umetin islam dhe të rikthejnë pushtetin e ligjeve islam, me thot, une e shof se çdo reform pozitive të cilën dojnë të bëjnë thirësit islam dhe ata që dojnë të bëjnë rikthimin e shtetit islam, sinqerisht duhet fillimisht të kthehen të kuptojnë ata vetë e pastaj edhe populli umet islam të kuptojnë fen të cilën e ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe se nuk ka zgjidhje tjetër sipas asaj që mendoj unë, se vetëm të, edhe kjo është mendimi i gjithë fukahave të islamit, t'i kthehemi kuptimit të shëndosh dhe të sakt të fesë,
në atë form që ka zbrit Allahu Dhul Gjelal duke studiu Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe insistimi i këtij hoxhe bashkë me shumë ulema të tjerë të rikthehemi Kur'anit edhe sunetit ka qenë njëra prej shkaqeve që sot në botën islame gjithë të rit edhe të rejat kur i kthehen fes, i kthehen Kur'anit dhe sunetit e jo mendimit të filanit apo mendimit të falonit. Gjithashtu kontributi i tij në luftë kundër shirkut që si fenomen që fatkeqësisht i pranishëm hala në vendet e ndryshme të botës islame, shkon në Siri gjen njerëz që bën ibadet tyrbeve, shkon në Egjipt gjen njerëz që bën ibadet tyrbeve, shkon në Yemen gjen njerëz që bën ibadet tyrbeve, shkon në Turqi gjen njerëz që bën ibadet tyrbeve. Domthon hala në umetin islam ka të pranishëm shirk klasik e mos flasim për shirket bashkore që janë shtu edhe janë bo shumë ma shumë. Andaj thot dhe prej fatkesive më të mëdha me të cilët është godit, janë godit disa musliman, ignoranca e tyre në lidhje me realitetin e shirkut i cili është mëkati më i madh, dhe se ai që veshët me këtë lloj të mëkatit, ati i azgjësohen vepra siç thot Allahu lejn ashrakta la yahbatanna amaluka, nëse ti i bën shirk Allahut, Allahu i azgjëson veprat e tuaja. Gjithashtu kur flet për haxhin, u drejtohet hoxhallarëve dhe u thot shfrytëzojeni haxhin. Shfrytëzojeni haxhin ku takoni me shumë njerëz që t'ju tregoni rregullat e haxhit, po para se gjithash t'ju tregoni rregullat e besimit të pastër islam dhe thot dietarët e çmueshëm me vlerë duhet ta shfrytëzojnë rastin e takimit me haxhilerët në Qabe apo në vende tjera të shenjta që t'u mësojnë atyre rregullat e kryerjes së haxhit dhe dispozitat e ti si pas Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se mos i angazhon haxhi nga thirrja e njerëzve në bazat e islamit për të cilin i ka dërguar Allahu pejgamberët dhe i ka zbritur librat, e ajo është tauhidi, monoteizmi islam. Sepse shumica e atyre që i kemi takuar, madje edhe atyre që pretendojnë se kanë dituri fetare, i kemi vërejt se kanë ignorancë të qartë në lidhje me kuptimin e realitetit të tauhidit dhe gjërave që i kundërshtojnë atij prej shirkeve dhe idhujtarive. Sikurse edhe masa e gjerë e njerëzve janë në gaflet të plot në lidhje me detyrën e muslimanëve që kur kanë mos marrveshje mes tyre në bazë të mëdhëbeve apo pikpamjeve të tyre, ti kthehen asaj që është stabile apo e prerë në Kur'an dhe sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qofshin këto mesele kanë të bëjnë me akide, me dispozita, me sjellje, me moral, me politik, ekonomi apo çështje tjera me të cilat ka të bën jetë e njerëzit. Andaj çdo që ngritet për të thirrë njerëzit në fe apo çdo reformë pozitive që mundohen ta realizojnë njerëzit, por që nuk mbështeten në këtë parim të madh Kur'an dhe sunet, rrugë e drejtë, atëherë nuk ka mundësi me largu këtë poshtje dhe poshtësim që ka umet islam dhe realitetin që na jetojmë është argumenti më i madh për këtë që e them. Domthonë e ka thonë këtë libri që flet për haxhin dhe këshilla haxhilerëve. Gjithashtu flet për shembull për një problem që ka qenë aktual në kohën e tij, por që mbetet aktual, të drejtat e autorit për shembull. Si një e drejtë që Islami ja garanton drejtën e autorit. Thot për shembull, dhe prej gjërave që të vjen keq është se e drejta e autorit sot është e garantuar te qafirat e perëndimit, kurse është i humbur tek muslimanët dhe në botën islame, Allahu na ndihmoft. Për me tregu se i ka ditë edhe këto rregulla detale me të cilat domethënë zhvillohet jeta e njerëzimit në perëndim, që fatkeqësisht sot muslimanët ndoshta nuk i respektojnë as sa duhet. U detohet edhe grave muslimane që ato duhet i përgjigjen thirrjes së Allahut dhe t'i nënshtrohen atyre dhe tregojnë me të imanin e tyre, dhe se në këtë formë ato shërbejnë domethënë jetën ose shërbejnë zhvillimin e jetës fetare në mesin e muslimanëve. Dhe thot në atë ditë që gratë muslimane do t'i përgjigjen urdhnit të Allahut të vendojnë mbulesën, atëherë do t'u kthehet muslimanëve krenaria dhe lavdi i tyre. Atëherë do të çohet shteti islam dhe do të ndihmon ata Allahu Dhul Gjelal kafshë armikut e tyre
أديت يوم إذن يفرح المؤمنون بنصر الله دكزون بس امتارت ما في تورن ذات ريونف انشوفين قال الله سبحانه وتعالى ولن يكون ذلك ذكر نقام مسلما دوت برذات سا نسى مسلمانة إي برجيجن أورد تا الله شوفشن بورا أبقرا شبسيم سكو ديت كاميشن آفر ديتا كور قد الله يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون أي بس امتار برجيجوني الله ذات بيغاميت كوريو ثرت نجرة نسا يو إي برجيجوني وانجال يو jetën dhe zemrën dhe dijeni se Allahu është ai që mund vendon pengesa mes njeriu dhe zemrës së tij dhe se të Allahu është rikthimi jon. Do të tregon se nëse dëshirojmë na ta rikthejmë pozitën tonë, atë na duhet i përgjigjemi urdhave të Allahut dhe kthjeve të Allahut, qofshin burra apo gra, në këtë rast gruaja muslimane që don ta shërbejnë këtë fe, mjafton ajo vetë ta zbaton fenë në jetën e saj, i mjafton kjo si kontribut i saj për ecjen përpara të umetit islam. Pastaj, flet gjithashtu për një problem bashkohor. Ajo është përngjajsimi i muslimanve, jo muslimanve. Më dhënë në botën islame, si është rezultat i kulturës dhe i kompleksit të inferioritetit. A ne kur dikush është krenar me kulturën e vetë, është krenar me fejnë e vetë, është krenar me botkuptimet e veta, a nuk ka nevoj me ndjekë dhe me imitu të tjertë. A keni pa, në përendim, kur ndodhë që dikush botë musliman, a më njëherë, mundohet në pamin e ti qifët islami. Andaj, e para i hek gjithë ato format të veshbafes që ka pas kalumen. E shën mjekrën, fillon me falë namazin, i hek në më thonë tatuajat nëse ka pas tatuajat. Mundohet edhe veshbafin e ti me bo si kurse e muslimanve. Edhe femra, për shembull, perëndimore. Kur bëhet muslimane, më njëherë e shef atë në atë moment që e thot shahadetin, fillon me falë namazin dhe e vënon mbulesën islame. Dhe lidhe me ketë prej raseve ma taze, ma të reja është ajo këngëtareja e rap muzikës franceze, e cila dhe mund ka qenë e njohur dhe me publik të madhe në Francë. Por e udhëzën Allahu Dhul Gjelal dhe bëhet muslimane, edhe në më është një kohë të gjatë nuk shfaqet në media, tash kur del në media me shami, e mbulume, ma mirë se gratë tona muslimane. Edhe fillojnë mediat me bo vllokat, mos me lën me dal, domethënë ndryshimi i saj në publik, por normalisht se Allahu Dhul Gjelal e ngrit edhe më tepër, edhe është intervista me të dhe është unë se kisha njohur përpara se kum po, tani domethënë me hyrjen e saj në Islam bëhet edhe më e njohur se ka qenë domethënë përpara. Domethënë kultura islame, vetdia islame, bindja me botkuptimin islam të jep ti krenari, edhe të jep ti domethënë identitet të panvarun prej të tjerëve. Dhe normalisht në botën islame, kur e humbin ata fenë, atër e humbin edhe identitetin fetar, edhe fillojnë të shkrijen dhe të përngjajsojnë edhe në botë kuptime, edhe në vokabular, në shpreje, po edhe në veshbathje jo muslimanve, ande edhe në lidhje me këtë temë Sheh Albani Rahimahullah ota ka pas një kontribut të jashtë zakonshëm, edhe i ka insistu vazhdimisht me tregu se muslimani duhet me qenë i dalluar prej jo muslimanve, pasi që përmend disa ajete nga Kurani fisnik, thot dhe nga këto argumente kuranore që përmendëm më herët. Na bëhet e qartë se muslimani duhet të braktisë, do thot përngjasimin me jo besimtarët, në vepat e tyre, në fjalët e tyre, në epshit e tyre, në synimet dhe qëllimet edhe objektivet e tyre. Kështu na mëson Kurani fisnik. Dhe në këtë gjë ne ka sharuar në më detale pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka zbatuar vet në shumë detale të fesë dhe shariatit, saqë edhe jehudit që ishin në Medinë e kuptuan qartë këtë synim të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai dëshiron të ti kundërshton ata të gjitha çështjet e veçanta për ta. Do të thotë kjo është argument se ai ka njoft mirë atë që ndodh në botë dhe ndikimi kulturor që ndodh nga forcat e mëdha kundër atyve që janë më dobët se ata dhe muslimani e do duhet të kultivon mjetet ose masat e imunitetit dhe mbrojtjes. Edhe sot na si musliman këto vendet tona duhet t'i ushqejmë musliman vazhdimisht me gjëra që u sigurojnë një imunitet kulturor, imunitet ideologjik që mos vinë ata në ndikimin e botkuptimeve të gabuara
apo fjalëve, apo veprimeve, apo shprehjeve. Se na imi dëshmitar se adetet, zakonet që janë të pranishme të na, me heshtjen e muslimanëve, me aprovimin e heshtjes të tyre, ato vinë edhe ndryshon. Për shembull, dasmat të na, kur s'kan qenë burë e gra bashkë? Kur s'kan qenë? Në më kosh e rikthen historinë e kalume para 40-50 vjetëve, e din se dasmat janë bona për oda dhe na për shpia, burat veç, grat veç. Ama tash me kalimin e dasmave prej në oda në restorane, fillon dhe më dhënë tash edhe i bëjnë bashk burat dhe gra, edhe normalisht edhe e fusin edhe alkoholin, edhe bohen loj marzirash në te. Tash nëse na e heshtim, edhe aprovojmë heshtur azi këtë ndryshim të adeteve dhe të aditave, kur vinë fëmit e tonë apo nipa tonë, a e kam e qenë normal. Andaj, pra atë shkak të hoxalart, ulemat, intelektualt, vizionar, duhet me atë rejë gëvërejtje në popull dhe i kadal, se nëse na i heshtim të dukuri negative, nesër bohen zakonshme, ama domi pëtime është i madhë. Dhe për këtë shkak edhe identifikimi me tjetrin, ose tretja e identitit tanë, në tjetrin, është e damshme, ideologikisht është e damshme edhe kulturalisht. Dhe për këtë shkak domethënë qëllimi është që na të kultivojmë identitetin ton fetar, duke kriju bashkëtesë me tjetrin, po pa u tretë në tjetrin. Edhe integrime që është njëra prej objektivave dhe temave që zakonisht bisedohen dhe insistohet në to sot në botë, nëse kam për qëllim tretjen e një populli dopt, një popullin e fort, apo në një kulture të pakicës, në kulturën e shumicës, atër kjo nuk është demokraci, e asë nuk është liri, e asë nuk është kuptim i diversitetit. Por nëse është që na të pranojmë njëri tjetrin, debatojmë njëri tjetrin, të bashkëpunojmë pikat e përbashkëta dhe të respektojmë pikat dalluese, atër kjo është integrim i dobishëm edhe normalisht është ajo që na si Ballkan e kemi kultivu shekuj me radhë kalumen. Ky Ballkan, që përbohet prej muslimanve, prej ortodoksve, katolikve, edhe pakicave fetare e tjera, 500 vjet në perandrinë osmane, ka bashkjetu me diversitetin e vetë që e ka pas. Ande kanë met kishat katolike, kanë met kishat ortodokse, dhe kanë met gjamiat. Nëse bojmë krahasim se sa kisha janë prish kohën e 500 vjetë dhe perandrinë osmane, edhe sa gjamia janë prish kohën e komunizmit dhe luftave mas komunizmit, e shojmë se dalimi shumë i madhë. Për 5-60 vjetë, komunizm dhe luft pas komunizmit, janë prish shumë ma shumë gjamia se sa që mund të prish që janë prish për 500 vjetë kisha apo manastire. Dhe kjo të regon se islami i ka mësu musliman që të respektojnë tjetrin dhe normalisht debatojnë dhe të thirin në hak dhe në vërtet me kulturë dhe me tolerancën maksimale që mund ta ketë një musliman. Dhe normalisht lidhje me këtë ka qenë edhe kontributi i Sheikh Albanit rahimullahu taala në ruajtjen e identitetit ton si musliman, si umet spaku në botën islame, botën arabe që nuk kanë nevojë ata të tjetërsohen kulturalisht pse janë më dobët se të tjerët në aspektin domethënë ekonomik, politik apo ushtarak. Gjithashtu tregon Sheikh Albani rahimullahu taala se kjo fe Islami do të ngritet, qoftë me arabët apo pa arabët. Dhe kur fol për shembull për një hadith me udhu, idha dhullatil arabu dhulla al-islam, se kur nënçmohen arabët nënçmohet Islami, ai tregon se ky hadith është i trilluar apo kref, nuk është i saktë dhe i vërtet. Pastaj thot: Po mos ishte dobësimi i hadithit vetëm aspektin shkencor akademik të hadithit, do ta dobësonte atë se Islami nuk lidhet me një komb. Po është fe universale. Andaj, ka mundësi që Allahu me ngrit Islamin me popuj tjetër besimtar, jo Arab, si ku se ndodhi me shtetin Osman, i cili, të cilin Allahu e ngriti edhe pse nuk ishin Arab. Po në momenti kër ata u kapën për fe dhe e zbatuan fen dhe thirnin në fe, Allahu i ngriti dhe i bëri krenar, deri sa fillun ata mu largun nga rruga e Zotit, e me braktis shëriatin e me marë ligjit e perendimit, atëherë u dopsuan dhe ra pushteti i tyre. Dhe kjo është gjithashtu prej kontributeve që ka dhënë Sheikh Albani këtë drejtim dhe që ka kuptu miralitetin dhe se do të kapja për islamin është zgjidhje, jo do më thonë përkatësia jote nacionale në cinti e kje. Gjithashtu, kur fletë për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo lavirja e cila e ka po qenin
duke nxjerr gjuhën prej etjes e ka hin bunarja ka mush kpucën e saj me ujë e i ka dhon ujë qenit e ka fal Allahu gjunahat thot për shembull në lidhje me këtë hadith për me tregu se e ka di se çka po ndodh në botë thot ky argument ky hadith dhe shumë argumente tjera fetare janë ajo që na tregojnë se muslimant janë të parët që duke zbatu porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pas parimin e humanizmin ndaj kafshëve e kanë pas parimin e mëshirës ndaj kafshëve që domthonë kjo është ky rast është vetëm një pikë e vogël në detin e madh të mëshirës së islamit dhe kjo na e bën neve të qartë se feja islame është e para e cila e ka sjell parimin e humanizmin ndaj kafshëve për dallim pe atyre ignorantave musliman që mendojnë se këto ligje i kanë sjell qafirat evropian. Bile, kjo është edukat e islamit që ka qenë e njohur në mesin e muslimanve, e kanë marrë prej muslimanve të tjerët edhe e kanë futë në ligje dhe regula, e pastaj ja servirin muslimanve si me qenë produkt i tëre, a në realitet është produkt i par i muslimanve. Gjithashtu, kur fletë për shembull për hadithin e mizës, se miza, kur të bjenë më një enë, zhyt në mizën krecisht në enë, pastaj nxjerrne. Se njëri në krah ka ilaçin, e ka smundjen, në krahun tjetër ka ilaçin. Dhe pastaj Sheh Albani kur e përmend se ky hadith është i saktë thotë. Dhe shumë njerëz i sot mendojnë se ky hadith vjen kundërshtim me mjekësinë. Se mjekësia në atë kohë ka thonë se miza bart në vetvete bakterie. E nëse zhytet në ushim, mundohet të ndjerë sa më shpejt se bërëm sa më pak bakterie me ranë në ushim. Thot, e pastaj shkenca vjen dhe vërteton. Se ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është sakt, edhe kjo, edhe tash përsëri është vërtetu. Se ajo që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është sakt, se bubreci në një krah i ka bakteriet, në krahun tjetër, miza, në njërin krah i ka bakteriet, në krahun tjetër i ka antibakteriet, edhe kur bjerë në enti nuk e din cilin krah ka ra, andaj ma mirë zhyte, atër zhyten edhe bakteriet edhe antibakteriet dhe ato zhduken para se me hy në luktin tan edhe në ushimin tan, për me të reguhe edhe njëherë konkretisht se e ka dit atër që sot zhvillohet në mesin e studimeve shkencore në lidhe me argumentet fetare. Gjithashtu, prej kulturës e ti të gjërë, është edhe ajo që të regon kur fletë për shemëll për humanizmin, edhe me shtru buk musafirit, dhe, duke komentua hadithin e pejgamberit asem ku thot, khijaru ku men ata me ta a, ma i miri pe jush, është ajo që shtron sofër, që shtron buk, në më musafirit. Dhe thot, vlera e me shtru sofër musafirit, është një edukat me cilën ndallohen muslimanët prej popujve tjerë. Kjo është ajo që na ka mësu islami dhe ka potencu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjëra që nuk kanë qenë të njohura tek evropianët jo muslimanët. Thotë në përjashtim të shqiptarëve, shikoj thotë kështu, në përjashtim të shqiptarëve, të cilët për shkak të mësimit të tyre të islamit u bën bujar dhe fisnik. Edhe na që themi sot, shqiptarët janë të njohur me bujarinë e tyre, va ka mësu islami. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësu muslimant me mu kujdes për mysafirin, bile, ka të regu se e ka borç, muslimani e ka borç ku t'i vjere mysafirin, shmi 3 dit me majt. Ski dreti mi thonë vëllë smuj, troket ndër një mysafir, thot a ka bojrum, jam, kam me të nudh, kam nevoj për konak, e ki borç obligim 3 dit me majt e shpia jote. A me shkutin përëndim, smerë kërkush të shpia. Bile ju e dini, ata kërë shkojnë me hongër darkë, se cili pakun vetë. Nuk kanë kulturë me jadhon e praskok edhe bereqet. Në shtëpia tona, kulturën tonë, dhe më dhonë, është nderë ti me shtru buk edhe me thirë musafir në shpijen tonë edhe themi qka, musafiri vjen me bereqetin e vetë. E këtë janë këtë fjarë që vinë prej edukatës islame, cilën e ka mësu një dhe Kurani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por gjithashtu është argument i asaj që po themi se ka njoft kulturën e perëndimit mirë dhe ka bërë krahasime dhe dallime mes asaj që ka qenë atje te ata dhe asaj që është e muslimanit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu duke komentuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ndodh
me njeriu që të vinë shejtani, që të vjen shejtani me vezvese, e ti thot kush e ka kriju kët, e ka kush e ka kriju kët, i thu Allahu, Allah, e pas e thot kush e ka kriju Allahun. Thot kësi raste, kur të vjen shejtani me kësi vezvese, thuj ti amen tu billah, ose thuj Allahu ahad, Allahu samad, lem njerit, velem njulet, velem jekun lehu kufa nahat, lezhe kulu vallajin dhe më thonë, dhe pasaj pështy në anën e majtë tre hera, dhe thuj audhu billahi mine shejtanur rajim. Thot Sheh Almoni, dhe kjo hadith është argument, mes argumenteve tjera, se vezveseve të shejtanit, në lidhje me besimin, duhet me i dhonë përgjigje, si që në thonë për nga mërës, në duke thonë amen tu billah, wa rusulihi, Allahu ahad, Allahu samad, lem jelid, velem jelid, velem jekun lehu kufan ahad, e kështu më radhë, thot dhe kjo është forma më e mirë, që duhet me mësu në nga kjo hadithi për nga mërës, sallallahu alaihi wasallam, në debatet tona, që i bëjmë me ata që e kundërshtojnë besimin dhe promovojnë ateizmin. Se çdo debat me ta, në kuptimin që ti me qenë tolerant, edhe me pranu me shupe për parimve tuja të mendu se, nëse ti pak zbret për parimve tuja, ata kanë mu afru ma shumë, është gabim. Dush me qenë krenar me besimin tanë, me parimet e Koranit dhe sunet për nga mejtë asëm, edhe në debate me ta, mbaje krenarin tane dhe mos lejo me ra në nivelin e argumenteve fetare, duke u mundu me apoj qefin të tjerve, se ata me të marë për para nuk më shirojnë, dersa të besi vetja nuk nalen, edhe nuk e kanë gale, a është e sakt aje që thënë, apo nuk është e sakt, galen e vetë me kanë të fitoja aje në debat, do të pa marë parasish, a është e sakt, apo nuk është e sakt një gjë e tjilë. Edhe, kjo të regon të më thonë nivelin e debateve botnore që janë bërë në kohën e Sheh Almonit dhe përgjigje se si e trajton këtë çështje Sheh Almoni rahimullahu taala. Normalisht flet edhe për domethënë shtetit islame që duhet me pas identitetin e vet, mos më ron ndikimin e kulturave dhe presioneve të shteteve të huaja. Flet gjithashtu edhe për domethënë organizimin e mbrëmshëm të shtetit islam, menaxhimin e resurseve njerëzore. Këtë kjo duke të rëgu se e ka njoftë mirë në realitetin cilën ka jetuar muslimanët dhe se u ka mbetë detyrë dhe obligim atyre që ta ndryshojnë këtë realitet konform Kur'anit dhe sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra këto janë vetëm disa sekvenca nga një thesar i madh i shkrimeve dhe qëndrimeve që ka lënë mbas vetë Sheh Almoni për me të rëgu se ka qenë njohës i mirë i rrethanave cilën ka jetuar umeti islam dhe u ka dhënë përgjigje adekuate të mbështetura në Kur'an dhe sunet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një gjë që e ka dalu prej ndoshta hoxhallarve apo djetarve tjerë. Lusim Allahu në gjelal që vazhdimisht ulemat e tanë që kanë sakrifiku vazhdimisht kohë dhe mund për të nëmsu fejnë, Allahu ti mëshiron. Lusim Allahu në gjelal që neve që kemi mbetur pastyret në ndihmon të ndjekim rrugën e Kur'anit dhe sunetit për nga meri sallallahu aleyhi sëmë në pajis dhe dhuron diturit e të bishme dhe veprat mira. Zotë kështë e duajt që zakonisht e bënd të Sheh Almoni rahimullahu ta'ala, kur kërkonin për ti dua, Allahu u dhuroft dhjet të dobishme dhe veprat mirë, se kjo bashk është energjia e vetme e cila e shtin besimtarin me ecë për para. Në këtu do të detyrohemi munalë se pak se edhe u zgjatë në më thonë tema, që inshallah të në takimin e arshëm të vazhdojmë aty kemi mbetur për të spikat edhe elementi tjera nga biografia e këti hoxhës e madhë Sheh Almoni rahimullahu ta'ala. Wallahu ta'ala alam, wa sallahu ala Muhammedin, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. هم في الوجود صحائف قد سطرت بمداد أفئدة الهدى الرباني. هم في الوجود موانئ لسفائن التوحيد تذري دوحة الإيمان. عادوا بها بين ضاء بعد غشاوة وسموا بها عن مجمع البهتان.